Kristoforidi ishte mjelmer i lindjes kombëtare. U formua në Europën perëndimore me maksimumin e dijes së deri atëhershme. Lindi në lagjën Kalatë e Elbasanit, djali Anastas Nelkos dhe Vasili Josifit, pasi përfundoi studimet në Zosimea të Janinës në vitin 1851, vazhdoi më tej një seminar 2-vjeçar protestant në Malt. Në 1854 e shohin përkthyes në ushtrinë angleze gjatë luftës së Krimes. Pas mbarimit të luftës regjistrohet në Universitetin e Londrës, të cilin e kryen në 3 vjet. Këtu bie në kontakt me shoqërinë biblike të Londrës dhe fillon përkthimin e veprave kishtare 20 vjet pa ndërprerje. Gjatë kësaj kohe shohin mësues të italishtes dhe greqishtes në Tunis, mësues të greqishtes në Tiranë, por më së shumti ai mbledh malet e fshatrat e Shqipërisë, duke mbledhur si bleta nektarin, fjalët e quhet shqipe, duke ngritur veprën e jetës së tij. Fjalorin 40.000 fjalësh të quhet shqipe, siç shprehet vet Kristoforidi në letrën drejtuar Nikola Naçës. Fondet e mbledhur në emër të tij për botimin e kësaj vepre themeltare u plaçkitën, u shpërdorua në gostira e zjafete, në formime shoqatash e klube shatdhetare, në botimin e ca librave e teksteve shkollore. Duke se patriotët shqiptarë të Rumanisë nuk u qen të mjafta, 500 milion lira turke që vuri në dispozicion të çështjes shqiptare, miliardieri shqiptar Romun A.A. Lakçe, por do të rëmbenin edhe ato 400 Napoleona të pakët të themeleve të gjuhës shqipe. Pikërisht në këtë kohë, ku përgatitej të fuste në botim fjalorin e gjuhës shqipe, të formatit Larus shprehet Simon Shuterishi, shoqëria biblike e Londrës ndërpret kontratën. Kristoforidi mbetet pa punë, i sëmur nga një sëmundje rëndë e pashërueshme. Askush nuk i ofron një punë në Stambollin e drejtuar nga shqiptarët. Ky shkencëtar i përmasave europiane nuk mund të gjejë punë në Stamboll as si mësues i thjesht. I përplasën të gjitha dyert e administratës osmane. Duket se dhe rilindja kombëtare ka shumë çmire. Disa emra jep vet Kristoforidi, të tjerë i marri me mend, përfshi edhe idhujt e lëvizjes kombëtare. Detyrohet të kthehet në Elbasan, ku miku i fëmijërisë Nos Mimënosi do t'i hapë një vend si mësues në shkollën e kishës. Populli i Elbasanit e nderoi dhe respektoi. Pas vitit 1888, punoi edhe si gjyqtar në gjykatorin e Elbasanit. Por sa vlerë kishte kjo për një kolos të përmasave të Kristoforidit? Fjalorin e shitit e një botues grek, që të mos mbetej pa botuar. U botua me një të katërën e ndëshkrimit në formën e një fjalori shqip-greqisht, 11.000 fjalë vetëm pas vdekjes së gjuhëtarit në vitin 1904. Edhe aq, edhe i tillë. Ky është i pari fjalor shkencor i gjuhës shqipe. Me të mësuan shqipen figurat e indo-europianistikës, Kretschmer, Jokli, Pedersen e tjerë. Kristoforidi vdish në Elbasan në 24 shkurt të 1895. U varros në oborrin e kishës së Kalas, me të cilën ndan të njëjtën datë lindje. Ato ditë çëmtonte një shi dendur, tu shi pina, e nis me këtë fjalë për cilën e Kristoforidit, qani ju male, qani ju fusha, sot ftish babai gjuhës shqipe. Përshëndetje të dashur teleshikues të Best Channel. Ja ku takohemi sërish në emisionin ton Best Explorer me të ftuarin ton zotin Taulant Ceka. Përshëndetje zot Taulant. Përshëndetje. Është folur shumë për Kostandin Kristoforidin si personalitet i kulturës shqiptare. A mund të na thoni zoti Taulant, ku ndryshon ky nga personalitetet e tjera? Po. Kostandin Kristoforidi është, do ta quaja, mjellma e rilindjes shqiptare. Pse e them këtë? Duhet kujtoj një pasazh nga pralla e famshme e Andersenit, Rosaku i vogël i shumtuar. Në të gjithat e kohezion të rilindjes kombëtare, Kristoforidi dalon nga të gjithë të tjerët, jo vetëm pse është më i shkolluari, më i kulturuari, por sepse është i vetmi që ka kulturë perëndimore. U shkëput herët nga qyteti i tij lindjes për t'u kushtuar studimeve në shkollën më të famshme në atë kohë të perëndorisë turke, në gjimnazin Zosimea të Janinës. Pasi e përfundoi këtë shkollë, ai nuk u mjaftua më kaq, por
u regjistrua në një kolegj protestant në Maltë, ku bëri 2 vjet. Pasi erdhi në vendlindje, pësoj një tragedi të dyfisht, në vitin 1853 i vdiqen ëma dhe jati, gati me disa muaj brenda vitit, dhe u detyrua të ikë përsëri në Elbasani, familja e Kristoforidhit, familja Nelko, sepse jati ishte një tregtar, thot Abaz Armeni, po nuk duket tjetë një tregtar i pasur, sepse Kristoforidhi që herët ka filluar të punoj, punon si dragoman, si përkthyës në luftë në Krimes, punon me përkthimet, po t'ishte një tregtar i pasur, nuk do kishte nevojë të punonte. Kristoforidhi i dint e ja dint e vlerën vetës, në kuptimin që e njihte talentin e ti. Edhe gjithmonë ka pas dëshirë të ikë, të kulturohet, të mësohet. Prandaj, në qofë se për të tjerë, gjimnazi Zosimea ishte mbarimi i studimeve, ishte kulmi i studimeve, për Kristoforidhin, gjimnazi Zosimea ishte fillimi i studimeve. Ishte fillimi i studimeve, po. Ai shkon, takon një mikun e familjes, një konsul angles që pat kaluar dikur në Elbasan, edhe ai e çoi në Krime si përkthyes i trupave shqiptare që luftonin me rrok për perandorinë angleze. Po. Në luftën ruso-turke të Krimes. Dhe atje është paguar mirë. Është paguar deri në 5 lira ose 5 sterlina në ditë. Por kur kthehet prej kësaj lufte, Kristoforidhi nuk qëndron. Si thash i vdiq që ëma jati, një nuni i tij i quajtur Mim Gjufka në Durrës i hapi një tregti, si duket për respektit të këtij nunit, qëndroni 6 muaj, sa po vdes nuni, ikën prapë. Po largohet. Largohet përsëri për studime. Dhe vete në Angli. Me shumën që sigurohen nga rroga në si përkthyes në luftën ruso-turke, shkon në Angli. Këtu në Elbasan shiti lashke plaçk, thotë Simon Sutariqi, si duket edhe atë pjesën e tregtisë që i la nuni i tij, edhe vetët studioj në Angli. Studimet më të nalta, thotë Simon Sutariqi, si duket ka zgjedh degën e gjuhësisë, të cilën e përfundoi për 3 vjet. Nuk dim, nuk kemi në i dhënë kamaru, Cambridge-in, o kamaru në universitet tjetër. Po dihet që kamaru universitetin në Londër. Atje ra në kontakt me shoqërinë biblike, e cila nuk e punsoj me njëherë, por i kërkoj një adres, pre ndej nuk thehet në Elbasan. Si duket, Kristoforidhi ka një fobi për perandorinë turke. Gjithmonë e shohim si ato shpendët tregtar që turret drejt perëndimit. Edhe ka një kulturë krejtësisht perëndimore. Nuk ka asgjë lindore Kristoforidhi. Kristoforidhi është në përmasat e Qerem Çabejt, është në përmasat e Joklit, e Pedersenit, sepse kulturën e mori si të tillë. Kristoforidhi është nxënësi i konsulit austriak në Janin, Georg von Hahn, për të cilit mori edukatën, mori disiplinën e punës përëndimore. Dhe
për të cilin u bë dhe mësuese i mësoi gjuhën shqipe Hanit. Pasi mbaroi universitetin, vetë në Tunizi. Vendoset në Tunis si mësuesi italishtes dhe mësuesi greqishtes në një shkollë greke. Paguhet përsëri mirë. Atje njihet me një tregtar të pasur dhe i merr të bijën për grua. Është një pasanik. Nuk ka shtërngesa ekonomike në jetën, domethënë në pjesën e parë të jetës. Po, po. E çfarë bën? Kthehet në Shqipëri. Her pas herë. Dhe vendos synim vetes, krye veprën e tij. E ka synim që në Gjenes, që në Zanafil, studimeve, punimin e fjalorit gjuhës shqipe. Dhe nuk është një fjalor i marrë në libër, se s'kishte pasar para artës. Po, s'ka pas. Nuk ka pas fjalor. Ka qenë një fjalor i Boçarit, disa një italian bani i përpjekje, por nuk ka qenë fjalor shkencor. Po. Kristoforidhi, thot Shuteriqi, vendoset herë në Berat dhe herë në Shkodër për të marrë të dy dialektet e gjuhës shqipe. Po, jo në qytetë, duke breth fshat më fshat, mal më mal. Për këne vinë ato anekdotat e famshme me ato vezët e me... Sepse Kristoforidhi merr nga goja e popullit, merr fjalën. Nuk merr... Sot fjalorët zakonisht bëhen kështu, merren 2-3 fjalorë, bëhet një mix, shtohet diçka në vetja, futet kompjuter. Sa autor fjalorës janë në gjyqje për plagjaturë, sot. Kurse Kristoforidhi ka gjithçka të pastër, genuine, e i thonë të italian. E ka gjithçka bio, gjithçka të marr nga goja e popullit. Dhe fatkeqësia, pse përmena atë letrën që e botum javën e kaluar, transmetum, sepse ajo është jo vetëm një masakër, një keq përdorim, një ofendim i Kristoforidhit, por është një zhdukje e fjalëve të gjuhës shqipe që fliteshin deri në mes në shekullit nëntëmbëdhjetë. Më tej ato fjalë nuk janë, jashtë do. Ashtu si zduke, shumë gjana. Do kishim një pasurit të rralë. I armatos me këte vullnet. A i mbledh 20.000 fjalë. Në anë atjetër, vazhdonte për këthimin e Biblës. Vazhdonte i punësun të Tunizi, her i punësun të Tiranë. Por ama, merte një sterlinë angleze në ditë nga shoqëria biblike për 20 vjetë me rralë. Dhe ka përkthy të gjithë doktrinën e krishterë, që nga dhjata vjetër, që nga dhjata re, psaltiret, të gjitha, domthonë, literatura e krishterë e ka përkthy. Dhe për këtë është pagu mirë. Por ama në anë tjetër, këtë kishte, domthonë, një punë të cilën duhet ta bënte, se paguhesh, në anë tjetër, puna e shpirtit të tij ishte fjalori i gjuhës shqipe. Po. Mblodhi 40.000 fjalë. Simon Shuteriqi thoshte, i formatit, fjalori Kristoforidhit, është i formatit të Larousit francez. Po. Kur Denis Diderot, në mezin e shekullit 18, ka bën fjalorin, këtë fjalorin enciklopedik francez, me 40.000 fjalë, këtë format Kristoforidhit, u nërit Voltaire ka ardhur në Anglia, se nuk lejohesh në atëherë, në atë kohë, kishte fërkime me Luigjin e 15, 14, kush ishte në atë. U entuziazmu dhe hyri në shkencën botërore me Larousin francez, hyri Diderot. Kurse Kristoforidhi jonë kryoj një të këtyre për masave dhe për fatë të zi të kombi shqiptarë, të gjuhë shqipe, dollën disa menageri, themi sot, pa, pa. Që vendosën
me paret e Krishtoforidhe, do me atë fond të mbledh në emër të Krishtoforidhe, tek shqiptarët e Misirit, të Egjiptit dhe të Vllahisë, domethënë të Rumanisë, ti marrit ti bajnë rrushe kumbla, ti bajnë zjafete, si thotë Krishtoforidhe. Pas këtaj, i ndodhur në Stambol, rreth vitit 1482-84, pasi kishte përfunduar përkthimin e Biblës dhe punën kryesore të fjalorit të gjuhës shqipe, pa pritur sëmuret. Një sëmundje e rëndë e mëlçisë zezë, ceroz mëlçi, edhe sot është e pasurueshme. Detyrohet të shesi laçke plaç, do të gjithë pasurinë. I ndodhur në Stambol. Bie domethënë në dorë shalatanësh, mjekës, edhe harxhon shumë. Në këtë periudhë Stambolli ishte kryeqytet i shqiptarëve. Të gjitha ministrit e perandorisë turke ka qenë mbushme shqiptarë. Mjafton të dije 2 gisht gram në Stambol që të bash ministër. Të gjithë to që kishin marru Zosimeën ishin në për funksionet larta shtetërore. Po. Naimi ka qenë drejtori i censurës në perandorinë turke në atë kohë. Të tjerë kanë qenë në universitetin e parë turk, i themelu në Hoxha Tasimi, po. Edhe kulturën dhe arsimin në Turqi e kanë pas shqiptarët ndorë. I detyru në këto kushtet të rënda, që i ran të mëngjyra, që i ran kokë, detyrohet të bjeri dyrëve të kërkoj punë së të mbëllë. I përplasën dyrët. Po. Aty e pa Krishtoforidhi çmirën midis tyre që ne sot i vlerësojmë si patrioti edhe të tillë janë, por ama Krishtoforidhi i përplasën dyrët. Nuk gjeti punë një shkenstar i formatit Krishtoforidhi, nuk gjente punë Stambol, kjo është e çuditshme. Po. Por shqiptarët, disa emra i thot vetë Krishtoforidhi, disa imagjinojmë ne. Edhe kjo shoqëria e famshme e Stambolit e braktisën. Ka vetëm i fjalë. Çmir. Po. Sepse Krishtoforidhi ishte i format perëndimor, ishte shkenstar perëndimor. O kishte në ato gjybet e babalarve të tegjës e hoxalarve të Stambolit. Detyrohet t'i shkruaj një miku të vetë të feminis, quhej Nos Mim Nosi, i cili e ndimon, i hapi vend në shkollën e Kalas, në shkollën e Kishës. Atëherë ishte shkollë greke. Pran Kishave kanë pas, grekët gjithmonë kanë pas vendos shkolla greke. E detyrohet aty i mëson të fëmijëve greqishtën, paralel shqipen, deri në vitin 1888. Bashkëqytetarët, banorët e lagjës e ka respektu. Po sa vlen të Elbasani për i kolosi Krishtoforidhi. Po. Imagino të qosh qabejnë me i mësus shati. Kjo është krasimi. Sa vlenë të Elbasani? Në vitin 1888, përsëri qytetarët Elbasanës, administrata atëherë turke, e vendosin në gjykatoren Elbasanit, thotë Simon Suteriqi. Sa dhe e gjukatorët drejtoshin në kadit. Kishin imza, kishin vu. Ishin të pa ditur, të pa shkollume, logaritë një shkenstar, për nese, qyteti i bani nerin. E nderoj dhe në fund. Dhe varrosën me nderime ka vdek shumiri, rreth 65 vjeç. Vetë në qofë se marrim dërtimi i 1827, është 68 vjeç, në qofë se marrim dërtlinin që je pa bazër me 1830, është 65 vjeç. Logarit që sa i ri në kulmin e krimtarisë
si një personalitet. Sotit Auland, të ndalim pak të ke vërteta mbi fjallorën e gjuhë Shqipe. Pa. Si qëndron ke vërtet? Kjo është kreve për Christopher Hillit. Christopher Hillit ka ba ABC-n, dhe ma ka ba alfabetin e gjuhë Shqipe. Pa. Në qofë se do të bash një kongres i drejtshkrimit të gjuhës Shqipe, sot, pas 120 vjetës, sa i bini, pas 180 vjetës, unë mendoj se do të merresh alfabeti i Christopher Hillit edhe sot, sepse i ka eliminu ato keq kuptimet që vina shkroja dyshe. Për shembull, Midhat mund në alfabetin e sotëm, mund të lexohet edhe Midhat. Po. Kështu që vihet një vijë gjithmonë. Në alfabetin e Christopher Hillit ka 36 shkronja. Dhe nuk ekzistojnë këto keq kuptime sepse shkronja dyshe i ka zëvendësu me shenja diakronike. Po. Kështu që Christopher Hilli është 100 vjet para bashkosëve, të cilët ban dy kongrese, tre kongrese, kur kishin alfabetin e Christopher Hillit. Ç'ishte nevoja të bash gjithë ajo sallamaji kongresi Stambollit, kongresi manastirit. Ishte alfabeti i mrekullueshëm i Christopher Hillit. Pse duhet bash obus? E thot Christopher Hilli. Jemi të vdek për ziafete, për dasma, për gëzime të mëdhoja, për flamur, për mitingje, për fiqekzar, vdes. Ku shumë mirë heshtur se mund të ishte marrë ai alfabeti Christopher Hillit. Christopher Hillit ka kriju abetaren e pa shkencore të gjuhë Shqipe. Sepse, vërtet në unë Vigil Haji ka kriju abetaren e parë, po është me shkroja greke, ai nuk ishte shkenstar, nuk ishte njohës i mirë i gjuhës, kurse abetarja Christopher Hillit, abetarja shkencore, ta mash dhe sot vene ke, i ke mësojë të zazë. Ka fillu kryimin e prozës didaktike, gjaja e malësorve, ose gjahu e malësorve. Fillon me Christopher Hillit. Ajo vjesha famshe, yll i zjarrt lart në qiell. A se Christopher Hillit? Po, po. Ka përkthy, çka do të përmend një rast të veçantë. Të gjithë përkthimet biblike të Christopher Hillit janë përkthime nga origjinali. Do të përmend një rast. Që të them se çfarë ishte Christopher Hillit. U zbulu në vitin 1956 rrotullat e detit vdekur quhen. Janë disa dorëshkrime që u zbulu në shpellat e detit të vdekur të periudhës shekullit dytë pas erës sonë, periudhës Krishtit. Bibla sipas Judës. U shitë më vonë, 20 vjetë më vonë, ishin më të keq, coptume, kumëtan. Një tregtar që i bleu një universitet amerikan, një tregtar egjiptian. Po. Mirë, po nuk kishte njerëj që t'i përkthente. Në Zvicër, nëse zgaboja në Belgjik, nuk gjinesh në Evropë një shkencëtar t'i përkthente nga hebraishtja e vjetër. Po. Sepse nuk është vetëm puna e përkthimit, është puna e transkriptimit, shkronjave të njohjes së shkrimit të lasht, llogarit, u mor një shkenstar amerikan, një hebre amerikan, një profesor i famshëm në universitet amerikan, që erdhi i përktheu. Christopher Hilli e ka përkthy plastiret, e më falë, dhjatën e reve, psaltiret, nga aramaishtja, nga hebraishtja vjetër, nga gjuha krisht. Do me thamë, bota me zi gjinte një shkencëtar që të përkthente nga kjo gjuhë, Christopher Hilli ka falë gjuhës Shqipe përkthimet biblike nga
ajo gjuhë nga originali, si kur tjeton dhe sot dhe kishin marrë Kristoforillin ti përkëthen të ta. Shive sa i rralë, qërë din të nënd gjuhë të huja numëron si moshë të rikë. Unë nuk jam në gjendje ti numëroj. Puna e fjallorit, janë dy fjallorit Kristoforillit në dërshke. Fjallori i madh, 20,000 fjallës. E thot, Kristoforilli, nuk ka ma dyshime. Kur e thot, a i ka marru puna. Dhe fjallori etimologjik i gjuhë Shqipe që u ba në vitin 2000 e ca. Fjallori enciklopedik i gjuhë Shqipe, fjallori i madh, u ba në vitin 1981. 100 vjetë. Pas fjallorit Kristoforillit, do më pas i Kristoforillit kishte përfundu fjallorit në dorëshkrim. 100 vjetë ju desh, e kam thane e herë tjetër, mira profesor, mira student, një institut shkencor i gjuhësisë, Universitetit Tiranës, që shpëndante në për të gjithë mësues të fshatit e të qytetit ato glosat, ato tabelat për të plotësu. Po. Dhe u kriju fjallori nga mira vetë, Kristoforilli e ka ba vetëm. I vetëm fare. Ka pas në dorëshkrim edhe fjallorin etimologjik të gjuhës Shqipe që u kriju i me para 10 vjetës. Po. 130 vjetë për parë, që kuash, qër figure e shkencës. Me fjallorin e ti, Kristoforilli ka qenë mësus, jo shqiptarve. Sepse vepra Kristoforillit nuk duket. Pa. Duket vepra në infrashit, bakti e bujësi, në e knojmë, e ledzojmë. Duket vjesha e famshme, vasopashës. Përveç gjahut malësorve, ose një vjesht të vogël që ai mund të ketë kriju, e ne aty ke sofati, kur rrinë të ke dera. Sepse vepra e Kristoforillit ka mësu shkencëtarët. Po. Ai ka qenë pedagogu i shkencëtarëve evropian. Jokli Pederseni, Kreçmeri, indo-europianistët më të mëdhej të botës ka mësu gjuhën shqipe prej Kristoforillit. Madje që kur ishte në Xhanës, Kristoforilli ka mësu gjuhën shqipe Georg von Hanit. Madje kur shofin veprën albanezish e studin të Georg von Hanit, duhet dim që aty është dora e Kristoforillit. Sepse folklorin Hani e mlodhi me dy studentët ti të Janinës. Ishte konsul në Janin, dërgoj Kristoforillin për Verion dhe një mbiemrin ekonomi për Jugun. Kristoforillin mlodhi folklorin në Beratin, në Shkodër, në Kosovë, dhe për të lexosh veprën folklorike të famshme të Hanit, aty do të gjesh të gjitha poezit popullore që mblodhi Kristoforilli dhe nuk vuni emër. Emrin e ka vun Hani, Kristoforilli s'ka vun emër. Ama ka plot vepra të tjera që i bajnë der dhe nuk i humin shumë. Sepse Kristoforilli nuk e dënoja, ishte xhansi Hanit. Kristoforillin e dënoj cmira e bashkosve. Pa. Ne vërtet i adhurojmë sot, shumë rilindës. Por, ajo që është bame me fjallorin e Kristoforillit, ajo që është bame me braktisjen e Kristoforillit, prandaj e hapa me atë prallën e famshme të Andersenit. Rosaku i vogël i shëmtuar. Ai ishte mjellë. Po në qymezin e pulave, mjellë ma duket e shëmtuar. Në qymezin e sorrave, pulave, zdo me që Kristoforilli të dukes. Se si shte si ata. Pa. Kush e vuri re këte? I pari e vuri re një kolos i formatit të Kristoforilli. Në vitin 1902, Faikonica ka nisë me urgjensë botimin e veprës Kristoforillit e filloj me gjaun e malësorve. Edhe i thot, qëfar humbët orë dalë ka ukse. Ndryshe nga Kristoforilli,
ky fisnik shqiptar shumë i ditur, shumë i pasur. Ndryshe nga Kristoforilli që u detyru të përshtatej. Ti përshtatej Toskërisë, e shkrunte Biblën Toskërisë, i shkrunte gjahun e malësorëve Toskërisë me ato edhe panevojshme. Pa. Nuk ka gjua Kristoforillit. Ai detyrohet të përkeqësohet që ta kuptojnë. Detyrohet, meqense gjithë kishat kishin në shkollë greke. Detyrohet të krijoj një alfabet greqisht për Shqipën. Ky që kishte kriju alfabetin latin. Krijon dhe një që të mësojnë në vosrakët gjuhën Shqipe, se nuk i detyron dot që ta mësojnë me gërma latine. Detyrohet të shkruaj çdo vepër, edhe në gegnisht, edhe në toskërisht. Ku pyet Konica? Konica thosht, hesni ju ke unë, jo unë ke ju. Pa. Hesni ju ke unë. Unë ju them diçka të vërtet, ju rrini qeshni si kur jeni pianes. Pas 20 vjetës ma tregoni muzikë kur e keni shpik ju. Pa. E arroni që ju a kam thlanë unë, pare 20 vjetës. Dhe thot Konica. Mm-hmm. Konica është miki Apollinerit. Është avanguarda e poezisë europiane të shekullit 19 të shekullit 20. Është miki Baudelaire-it, Apollinerit. Ku pyte i për këto turkoshakët shqiptarë? Është ai që zbuloi flamurin e Skënderbeut. Ai në Nolit i thotë, o proletari kuq, o peshkopi kuq. Edhe detyron Noli pas 20 vjet pas vdekjes Konicës, thotë, kishte mjeshtrin të krijonte armiq kudo për Konicën. Ama, thotë, të gjithë ne kemi dalë nga Albania e Konicës. Ky Konicë, që nuk u përshtat kur, nuk u përshtat me lumpen proletariatin kur, as deshtja di, adhoron Kristoforidhe. Qëfar gjurë më është la vepra shkencore e Konstantin Kristoforidhe tek pasardësit? Unë do të themi fjallë. Ne lexojmë vetën, po edhe bota na lexon ne. Po. Ne lexojmë Naimin Samirën. Lexojmë Paskovasën, Migjenin e tjerë. Ama bota ka lexu Kristoforillin. Ne nuk e lexojmë dot se dimë greqisht. Po. Fjalore. Në qoftë se ka një pozicion gjuha shqipe në familjen e gjuhëve indo-europiane, në qoftë se ka një pozicion të saktë sot, kjo i detyrohet fjalorit të Kristoforillit, sepse të gjithë indo-europianistët u nisën morën për bas fjalorin e Kristoforillit. Kjo është në qoftë të se, ky fjalori Kristoforillit do të ishte në tavolinën e Kongresit Berlinit. Bismarku nuk do thoshte dot Shqipëria është një shprehje gjeografike. Në qoftë se këto menazher, që nuk duhet i përmend emra se janë figura të kryesore të lindjes shqiptare. Llogarit që me parët e Kristoforillit u botun ato tekstet e shkollës shqipe në Kosë, u botun lulet e verës, tati poetit të famshëm toni që Konice i thot poetit tatati e tatatave. Dhe ku i vojt zani që Kristoforillit po bën një fjallore enciklopedik gjuhës shqipe, tha, ma për qa është kjo Kristoforillit? Qa është kjo? Ku qa kjo Kristoforillit? Fjallore në gjuhës shqipe dhe bëj Samiu, për sa të maroj punë me atë kamysin turk, se Sami Frashi ka bën fjallorin e gjuhës turk edhe 30 vepra tjera, shkencore në gjuhën turk, për se ka pas kur formimin e Kristoforillit. Dhe ke zëzimejsh, kjo kishte në 5 vjet arsimim më të lartë dhe 20-30 vjet kulturë më tepër. Kulturë perëndimore flas. Po, po. Mirë, pa ju nuk qëndroi në Londër. Ti sot do ishte koha e indo-europianistikës. Po të qëndronte në Londër. Mund ta bënte atë fjalorin e famshëm. Por erdhi Sherbet. Pra u fut ke kasollja e pulave. Konica nuk e bani këtë. Po. Konica tha, hesni ju ke unë, tha.
Jonë ke ju. Unë ele me jonë tuk e mësu ju. Pa. Edhe e vërteta është kjo. Koha i dha drejt. 100 vjetë që e Sharkonicën. Kemi 100 vjetë që e Malkojëm, 100 vjetë literatura Shqipe. Nuk gjenë një... Doja të gjenë një... periudës komunizmit për Konicën. Nuk gjenë... E shdu... A, ma, triumfoj. Kristofor Ylli u shkri për këtë popull. Ja diti Lagja, ja diti Elbasani, pa atje ku duhet të adisin, atje ku bash, ku ishte kryeqyteti i vërtet i shqiptarve, do manë Stambolli, pa. Ata e praktisën. Ma mirë me thanë e për zonë. Dhe nuk ishin as formatin e Kristofor Ylit, as kulturën e Kristofor Ylit, nuk ishin kurkun. Në krahasim e këte. Pa, pa. Logaritë që janë i vreto, ai që vuni firmën për të marrë legët e fjallorit famshëm, ka ba një alfabet të Shqipës me shkronja greke. Pa. Nuk po përmend tjerën sas. Edhe kjo Kristofor Ylli detyrohet të flasë gjuhën e tyre që ta kuptojnë ata, flet vith kuqarçën e vllahisë, plot me ëd pa nevojshme, nuk ka gjuha Kristofor Ylli. Po. Gjuha Kristofor Ylli është elbasanishtja e pastër, e cila në periudhën e administratës së Zogut u bë gjuhë zyrtare. Kjo është, lexoni Biblën në gjegnisht, lexoni gjahun e malësorve për të kuptu ku shë gjuha Kristofor Ylli. Po detyrohet Kristofor Ylli, sepse lexoj në për analiza që i përdor me dorë të ranë atë. Po. Detyrohet, përshtatet, do të detyrohet i përshtatet fëmijëve të paditurve, ignorantëve, po. 99% në atë kohë ishte e pa shkollë. Edhe ata që kishin shkollë, kishin një shkollë greke, një shkollë në Mejtep Turk. Po. Kose ky ishte i formati shkëtstari të përmasave botërore, Hani, Jokli, Pederseni, po, Gustav po. Majeri, logaritë që në glosa, do më në para pregatitje, fjallori etimologjik i Kristofor Ylli ishte më i madhë se fjallori i Gustav Majerit. Po. Tena e thot Simon Suterigji, mlodhi fjalë nga sanskritishtja. Shqe ku ishte, dinte sanskritë, gjuhën e indianëve të vjetër, hebraistën e vjetër, greqishtën e vjetër e tre, latinishtën, gjermanishtën, rusishtën, se punojnë në Krime. Në vitin 1895, si thash, vdiq, dhe banorët e Lagjës ja ditën, edhe patriotët e Elbasanës e kanë vlerësuar shumë. Ka qenë datë 24 shkurt. Është varros në kishën e Kalas. Kishën Shën Mëris Kalas. Pa, pa. Janë bashkë moshatarë. Kristofor Ylli dhe kisha kanë... Janë të të njëjtës ditë. Ma dhe unë kam dëgju që në radhorën e kishës i pari emër foshnje ka qenë Kristofor Ylli. Kristofor Ylli. A i tha... Bin të shia ditë, si thash, qani u male, qani u fusha, sepse sot vdiq babaj i gjuhës shqipe. O sa ndë nga së hëjde. Të dashur të leshikue, se erdhëm në fund të emisionit tonë. Unë falenderoj Zotin Taulan Cekaj që ishte i pranishëm në studion tonë, gjithashtu dhe ju të dashur të leshikue që në ndoshet në përmejt ekranit. Bashk, mirë pafshim.